Paso, zot premte ore 6, top Albania Radio. Jemi sërish në Paso me Ylli Agën dhe Gzim Sinematin. Do doja t'ju thoja parashikimet e superkompjuterit për gjysmën finale të Champions League-s. Kemi një program që është në Angli Ylli, që quhet superkompjuteri dhe ai në bazë të rezultateve, formës, mungesave që kanë skuadrat, bën një parashikim çdo javë mbas çdo ndeshje që luajnë skuadrat. Ndalemi pak te Champions League, ju them pastaj edhe për Premier League-n apo Serie A nëse keni interes. Me ndryshimet e rezultateve që i dhan pra ndeshjet e para, superkompjuteri thotë që Manchester City për të shkuar në finale ka 70% mundësi. Real Madrid 30% me rezultatin e ndeshjes së parë. Jeni deri diku okay apo janë shumë 70%? Se shumë duken mua. Shumë 70%. Unë di, jam nga peshorja shkon nga City për shumë 70%. Kurse në gjysmëfinalen tjetër Inter Milan janë Interi është 94%, Milani vetëm 6% që mund të shkojnë në finale. 94 me 6 mbas rezultatit 2-0 të ndeshjes parë. Goxha bonus është 2-0 dhe për një skuadër që pjesën e fazës mbrojtëse e ka goxha të spikatur e për ligj gjithsesi, por futbollin e ka mësuar dhe për këtë ka lloj këtë lloj shikueshmërie, këtë lloj pasioni që e rrethon sepse ka gjithmonë një por, ka gjithmonë një mundësi për secilin prej ekipeve, qoftë Milan apo Real Madridit. Kjo llogaritja 94 me 6%. Çfarë do ishte fundi i botës, do ishte sigurt të shënonte Milan një gol aty dhe pastaj luftonte për golin. Pra, prandaj ka 6%. Po çu shoj 6% shumë pak. Ne kemi parë Liverpool Milan 3-0 3-3 brenda një pjese, kështu që mirë, mirë, futbolli që duhet, po parashikimi sot ky. Janë përmbysur 3-4 gola, jo 2. Për fitoren finale, për fitoren e trofeut, Manchester City është i pari me 51%, ka shanse pra 51% në këtë moment për ta fituar trofeun. Interi ka 30% mundësi. Reali 18% mundësi dhe Milani vetëm 1% mundësi. Sot Milani ka vetëm 1% mundësi që mund ta fitojë trofeun. Milani duhet të kapërcit dy male. Pa. Interin dhe cilë do të jetë ekip finalist, qoftë Manchester City apo Kysh Real. Parashikimi që bën superkompjuteri me Champions League-n dhe kujtojmë që ndeshjet do luhen të martën, do të jetë ndeshja e kthimit Inter Milan dhe të mërkurën. Llogaritë e këtij sezoni në Champions League të ekipeve apo po, forma që kanë këtë moment, forma që kanë lojtarët që mungojnë. Pioli ka thënë sot që tre futbollistët që ishin më në rrezik për të humbur ndeshjen, që janë Krunic, Leao, Mesias, do të jenë me Interin thotë. Domethënë ka shanse shumë të mira thotë që ata të tre të luajnë kundër Inter. Mos harrojmë që klubet do kenë edhe ndeshjet e fundjavës dhe si Milani si Interi kanë duele shumë të rëndësishme për luftën që bëjnë në Serie A për zonën e katër ekipeve më të mira që është zona Champions League, që është shumë e rëndësishme edhe për sezonin tjetër, për të ardhurat dhe për gjithçka tjetër. Milani do luajë me Specia ndërsa Interi luan me Sassuolo të shtunën dhe pastaj të martën ndeshën për Serie Bash. Doni të dini edhe për Serie A, si është situata e superkompjuterit? Çfarë thot superkompjuteri? Ja shkojmë në Serie A. Arsenalin kishte marrë. Po, direkt pastaj do shkojmë ke Arsenali. Me që jemi ke Interi dhe me që jemi ke Interi. Ja, detajuar në. Sipas superkompjuterit sot në këto momente, katërshën kryesore të Serie A e zë Napoli që kam përfunduar, e dyta Juventus, e treta Lazio, e katra Interi dhe i pesti Milani. Pra sot superkompjuteri thotë që Milani është jashtë Champions League-s. Në rast se Juventusi pastaj mund të dënohet përsëri siç po flitet, që mund të ketë një heqje pikësh, pra Juventusi spostohet dhe Milani ngjitet në vendin e katërt dhe mund të hyjë në zonën Champions League. Kjo është situata. Doni të dini për Premier League-n? Si e kemi situatën tani në këtë moment? Punti pastaj dali Ylli ke. Ja bëjmë dhe Premier League. Se Ylli ka Premier League-n oborën vet. Premier Liga sot thotë që Manchester City del kampion 87% me situatën që ka. Po. Mos gaboj ka dhe 4 ndeshje, ha? Dhe 4 ndeshje Manchester City, 3 Arsenali. Po. Në 87% ndërsa 13% Arsenali që del kampion. Vetëm 13% ka në këto momente. Katërshja e parë pak a shumë nuk është se ka ndryshuar, është City Arsenal parë, dytë, pastaj Newcastle vendi i tretë ka 92% mundësi që Newcastle del vendi i tretë. Dhe vendi i katërt Manchester United, 78% mundësi që Manchester United del në vendin e katërt. Pastaj vjen Liverpooli, Brighton, Tottenham dhe me radhë.